Atëherë, rikthehemi në studion e Sportfolios në Radio Dukagjini. Tashmë kemi sekretarin e Federatës së Karatesë së Kosovës, Nazmi Gashin, bashkë me neve, siç e përmenda më herët, për problematikat që do të diskutojmë, po sigurisht është pjesë e sukseseve që ka arritur Federata e Karatesë vjet. Faleminderit shumë Naz që je sonte me neve dhe dëgjues të Radio Dukagjinit. Kënaqësia është e imja dhe gjithmonë kënaqemi kur jemi bashkë. Çipro nxjerr problem, nuk lejon vendosjen e simboleve të Kosovës në kampionatin evropian, që ke junior kadet U21 nëse s'gaboj, edhe në fund vendosët mos më marr pjesë fare. Po, kështu ne qenë nga tetori vitit kalum, domethënë me datën 8 tetor ju kemi drejtuar Federatës Evropiane me një shkresë dhe Federatës së Çipros që njoftohemi rreth problematika të mundshme të pjesëmarrjes që lidhet me hymnin, me simbolet dhe me gjërat të cilat mund ta sankcionojnë Federatën e Karatesë se mos jetë e barabartë me federata të tjera. Realisht, deri me datën 20 janar ne s'kemi marrë përgjigje. Kemi bërë 2 shkresa tjera. Domethënë ju vetë jeni interesu paraprakisht. Po, paraprakisht për shkak se ne kemi pas problematikën e nisën që nga viti 2023. Kemi qenë atje rreth 40 vend delegacion në Çipro dhe po pritur e kemi po në atë vendosin e flamujve atje Federata e Karatesë së Kosovës. E kem po jo flamurin ton. Edhe kur kemi shkuar atëherë me bisedu me ata, jo po smuj me zguxojmë anek, ne kemi bisedu me udhëheqësit e Federatës Evropiane në atë kohë dhe s'kan mujt kur gjë me bë, edhe në atë kohë nuk kemi marrë pjesë nga ora, jemi tërheqësi delegacion. Në fond. Po, edhe do të thotë kemi kriju gjithë ato shpenzime, rreth 40 veta kemi qenë në delegacion atë periudhë kohore. Dhe tu e ditë këtë problematikë që nga viti 2023 ne ishim si të parapërgatitur që e njëjta mundet më përsërit. Po, mundet më përsërit dhe ne i kemi shkruar Federatës Evropiane, nuk na është përgjigj, ka thonë po presim, na është përgjigj, por na ka thonë që po presim një përgjigje me shkrim nga autoritetet e Çipros dhe atë përgjigje me shkrim e kemi marrë me datën 20 janar. Do të thotë gara ka pas me 6 shkurt me fillu. Na me 20 janar kemi marrë një përgjigje e cila s'ka qenë as pak e këndshme, në të cilën përgjigja e Ministrisë së Punëve të Jashtme edhe punëve të brendshme të Çipros ka qenë me 2 paragrafa. Në paragrafin e parë është shkruar që ne nuk e njohim shpalljen e pavarësisë së jashtme nga shteti i Kosovës dhe prandaj ju njoftojmë që në Çipro nuk mund të lëshoni as hymnin, as të vendosni simbolet e as flamurin e shtetit Kosovës. Edhe ku një paragrafi dytë që me qenë se ju jeni antar të rregullt të Federatës Evropiane bla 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 bla, mund të diskutojmë që të merrni pjesë me simbolet e federatës në klapa me flamurin e Federatës së Karatesë së Kosovës. Dhe ne të njëjtën letër me njëherë kemi përcjell organet të Federatës Evropiane ku kemi marrë përgjigje mas 3 ditësh nga Federata me datën 23 janar. Kemi marrë përgjigjen e cila ka qenë në linje pothuaj të njëjtë me atë, pasi që ata kanë kontaktuar pastaj me Federatën e Çipros, kanë kontaktuar me autoritetet e Çipros dhe ata ju kanë thonë që maksimumi që mund me bëj është që mi vendos flamurin e Federatës. Ne normalisht që as që na ka shkuar na nuk ishin në Çipro, kjo është shumë më e lehtë se sa në vitin 2023. Kur veç keni u thua atë. Po. Edhe kemi mbledh bordin ekzekutiv të Federatës Karatesë dhe kemi shqyrtuar gjendjen. Ne kemi shqyrtuar realisht 2 gjendje për këtë fillim vit, edhe 2 gjendjet ishin të pakëndshme, për shkak se edhe kampionati për senior edhe veteran do të mbahet në Banja Luk. Kampionati i Ballkanik. Po. Dhe me qenë se aty organizon Federata Serbska. Po. Ata ne normalisht nuk ishim
s'kemi as elan që të shkojmë t'i qojmë garus tonë aty që t'na fyhen, t'na shahen, edhe por t'na lejojnë me simbole, nuk jemi të gatshëm që të marrim atë risk mbi sipër për shkak se mund vije deri te incidenti për shkak se njohim mirë kush mentalitetin e asaj pjese. Dhe ne realisht si bord ekzekutiv i kemi diskutuar dy çështje, çështjen e Çipros, që ishte paraprakisht, edhe në muajin tjetër do të jetë kampionati për senior ballkanik në Banja Lluk. Të dy çështjet i kemi diskutuar dhe kemi ardhur në një vendim që të mos udhtojmë në asnjëherë nga këto, për shkak se e para pa simbole nuk do të shkojmë, edhe e dyta edhe po të na lejojnë simbolet, ne mund të kemi probleme të cilat i te i kalojnë shprehit e sportit dhe mos t'i vejmë ne edhe garusit tonë në një pozitë e cila nuk është e këndshme. Dhe kështu që kemi vendosur që as në Çipro e as në Banja Lluk të mos udhtojmë si federat. Zoti Gashi, mu më befason pak një çështje. Pse është kaq e pafuqishme Federata Evropiane në raport me Çipron, edhe tu i ditë problematikat e mëhershme, është pengu Kosova edhe më herët, penguhet edhe tash. Pse janë të paaftë me ndërmarrë diçka në këtë drejtim? Pse për shembull mos i hiqet e drejta e organizimit kampionatit evropian dhe të zhvendoset diku tjetër? Unë mendoj që Federata Evropiane shumë vonë ka kuptuar që ata kanë probleme jo vetëm me Kosovën, ata kanë pas probleme edhe me Turqinë, edhe ekipi turk nuk ka udhëtuar në Çipro në këtë edicion dhe po besoj që këto dy tërheqjet mëdha të ekipit për shkak se ekipi i Kosovës është i vogël për ka terreni e mallësia kështu, po në atë garë ka qenë një ndër ekipet më të mëdha që kishte udhëtuar. Për shkak se ne kishim pretenduar të sjellim Kosovës medale shumë më shumë se sa vende tjera të regionit dhe sa vetë Çipro e sa vetë vendet të cilat janë rendit atje të para. Për shkak se kem pas ekipin shumë të mirë përgatitur. Sa ka qenë ekipi Gjon me numrat e a dihet? Po, dikun 27 veta, kem pas garus me i dërgu atje dhe ata 27 garus pa një 8 deri në 10 medalje nuk ishin kthyer në Kosovë. Kemi pas potencial shumë të lartë edhe ka qenë evropiani i fundit për Islam Selmanin, nën kampion bote që kem pastaj për Behije Mustafen, e dyta në fuqi ende deri në këtë garë që do të thotë nën kampion evropian ka qenë, pastaj Liona Iseni, Aid Curri dhe të tjerë që kemi pas një gjenerat shkëlqyshme dhe shumë të përgatitne që të marrin pjesë në këtë gatë dhe është mëkat që s'kemi mujt me udhëtu për shkak të një rezultati shumë të mirë që kishim mujt me sjell në Kosovë. Dhe më shumti e kanë psu garus. A janë mërzit garus realisht? Kemi jo një kështu jo mërzi për shkak se ata tonë dojnë më shumë Kosovën se sa një rezultat. Po, e kemi një për shembull ishte kampionati i fundit i Behije Mustafës. Që ka mujt me nxon grup moshën saj. Po, që mund të nxonte grup moshën U21 dhe është në top form. Dhe është medalist nga garat e kaluame. Po ashtu, në top form e kem nën kampionin e botës, Islamin, i cili edhe për këtë do të jetë i fundit si edicion. Pastaj i kalon moshën 21 vjeç dhe nuk mundet me garu. Dhe them të drejtën, realisht edhe trenerat, edhe ne si federat kemi pas jo një periudhë mirë kohore këtë periudhë, sidomos periudhën sa janë zhvilluar garat atje. Ne i kemi përcjell ato gara me kujdes për shkak të rivalëve tonë nesër që janë. Mirë po, realisht nuk ka qenë edhe nuk është periudhë lehtë as për garust. Ne kemi kemi folë me trener që të bisedojnë me garus që do të thotë ne si vjetë kemi kampionatin botror në Bjesko Bjala, që është i po të njëjtës kategori dhe kjo ka qenë një peshore, një mac para kampionatit botror. Me kanë me shku atje. Ka qenë një peshore e cila na kishte vënë në dilemë për gjithë edhe për epilogun që mund ta kemi pastaj në Bjesko Bjala,
ajo do të jetë nëntor, do të thonë kampionati botror është në nëntor këtë vit në Poloni, dhe atje pretendojmë që të marrim pjesë me garus tonë më të mirë të kësaj kategorie. Kadet junior U21, këtë vit nuk është kampionati botror për senior sepse është edicioni çdo 2 vjet. Po. I bën vitin e ardhshëm. Po, këtë vit e kem kampionatin, kupën botrore për ekipe, edhe po presim që është kohë e rëndësishme. Po, është tamam kampionat botror, vetëm që sikur në futboll që thirrët Kupa e Botës, ashtu thirrët edhe shkojmë me ekip. Po, atje po pretendojmë që shkojmë me ekipin e femrave, por që në tregoj arzakonisht sukses. Prakisht duhet që të kemi kualifikim me tonë nga maj, në maj e kemi kampionatin evropian për senior, që do të mbahen në Frankfurt në Gjermani dhe po punojmë, do të fillojmë përgatitjet intenzive që atje senior të arrijnë rezultate dhe të përsërisin rezultatet e vitit kaluar, ku jemi kthyer nga Armenia me 2 medalje të bronzta në kampionatin evropian, 1 ekipore e femnau dhe Betim Maliqi në atë periudhë kohore ka qenë i treti, po ashtu Islam Selmani në atë garë është rendit, ka luftu për medalje, është rendit i 5 në Evropë, por është shumë më rëndësi të këtë fakti se Islami në atë garë ka mund një nga garust më të mirë që i ka pas Federata Evropiane dhe që ka qenë kampion i disa fishti Evropës, një farë greki Zano se ka emrin, dhe aty Islami me kalimin e Zanosit dhe me kalimin e 4 luftra të tjera fenomenale deri në luftën për medalje, ka tregu që është potencial i jashtëzakonshëm që pastaj në botrorëve që kemi pa që shpërtheu. Dhe po ta shikosh ecurin e luftrave dhe ballafaqimeve të tërë podiumin që ka pas në botror, Islami vitin e kaluar ka mund. Do të thotë edhe turku në ka mund po të njëjtën garë, ka mund Zanosin që u bë i treti, pastaj Hashimotën që u bë po ashtu i treti. Kështu që jo rastisht vijnë rezultatet janë sfidë, janë për kushtim, janë punë e madhe, janë për kushtimin e madh dhe unë inkurajoj trenerët që të vazhdojnë për shkak se kemi pas vitin e kaluar, vitin më të suksesshëm në historinë e karates, që nga pranimi i Federatës Karates në Federatën Botrore. Definitivisht po. Kemi prunë në Kosovë dikun 44 medalje, vitin e kaluar, nga kampionatet, po flas, kampionatet ballkanike, mesdhetare, evropiane dhe botrore. Do të thotë të nivelit lartë. Dhe kemi pas edhe 33 luftra, vendat 5, që kanë luftu për medalje, që i bjen. Ekipi nuk ka qenë i konsoliduar në disa individ, po ka qenë ekip i përgatitur si një ushtri që çdo kund mundesh me prit medalje dhe me marr medalje. Fantastike. Për ata ka qenë mos pjesëmarrja në Çipër. Edhe për fund zoti Gashi, sigurisht suksesi, gjithçka tjetër arrit. A ka vështirësi Federata Karates me financim, me tolla? Qysh qëndron, si ja delni, pasi këto gara kërkojnë goxha shpenzime. Sidomos kur po flasim për një ekip për 20 e kusur veta që mundën me marrë një pjesë në kampionat evropian. Ne financuesin kryesore kemi me KRS-n. Do të thotë si sport individual pak mbështetes me nga ligji për sponsorizim, që është në kat. Dhe kemi shumë probleme me financa. Kemi probleme me ekip, kemi probleme me përgatitjet e ekipeve, kemi probleme pasi nuk mjaftojnë. Në mirëmbajtjet e ekipeve për shkak se nuk na dalin ato parë, nuk na dalin, ekipin e kemi madh, na kemi shumë klube si Federata e Karates. Ne pse jemi sport individual, ne kemi 60 klube të regjistruar të licencuar me KRS të regjistruar në federatë. Prandaj si federatë jemi shumë e madhe, kemi ekip shumë të madh, nuk kemi ekip të vogël dhe nuk na dalin mirë. Realisht nuk na dalin. Kemi probleme me financa, kemi pas probleme edhe ma herët, por po besoj që tash jemi ty afru edhe lojra mesdhetare dhe Ministria dhe Komiteti Olimpik duhet me mendu që ekipet me cilat ka me konkuru
në lojrat mesdhetare, e njëra nga ta është edhe karateja. Me qenë konkuruse. Po, duhet t'i përgatisin, të investojmë që kur të vjen në 2030 është mas dere, ne të kem ekipin e përgatitur dhe mos të vinë njerëz në Kosovë dhe na mos kem medalje, të bëhem kohër para publikut tonë. Do të thotë është koha e fundit që të investojmë, të zhvillojmë një strategji afat shkurt se s'ka mu afat gjatë, afat mesme, po të zhvillojmë një strategji të shpejt, ku ketë ekip të mirë që e jem disa ekipet mira në Kosovë, që ndoshta me një punë edhe për kushtim, do të marrim medalje këtu. Është ekipi i judos i mirë, është ekipi i karates i mirë, ka ekipe individuale që mujnë me shpërthy, është boksi, është mundja, janë disa ekipe të cilat janë të përgatitura dhe e kanë vazhgën e rezultateve që nesër në lojrat mesdhetare dalim faqebarë. Unë të falenderoj shumë për kohën që ke ndarë për neve sonte, me fol pak edhe për problematikat, edhe për sukseset, edhe për sfidat, pasi besoj që edhe dëgjues ka nevojë me ditë në për çka kaloni gjatë kësaj periudhe. Kënaqësia ishte ime, faleminderit shumë për ftesën. Ju uroj shumë sukses. Shpresoj që këto të lashë më nuk do të keni. Uroj që të zgjidhen këto çështje sa më shpejt, pasi janë penalizim i garuzëve. Ky urimi yt inshallah shkon atje ku duhet. Faleminderit shumë.